Hishami dhe Ferazdaku. Hisham ibn Abdul Melik kishte postin e drejtuesit të vilajetit. Ishin vitet e para të shekullit të dytë Hijri, kur pushteti i Umovive kishte arritur kulmin e tij. Sado që u rrethua rreth Qabes, nuk i arriti do të shkonte ta prekte vetë me dorë Hajrul Eswed, gurin e zi. Të gjithë njerëzit kishin veshur një rrobë të thjeshtë, e cila ishte robja e haxhit. Të gjithë kishin në gojë vetëm fjalën e Zotit. Të gjithë kryenin njëkohësisht të njëjtin veprim. Të gjithë të zhytur thellë në lutjet dhe ndjenjat e tyre të pastra të adhurimit të Zotit, nuk e kishin mendjen të mendonin se kush ishte Hishami, se cila ishte pozita e tij shoqërore apo personaliteti i tij materialist. Njerëzit të cilët ai kishte sjellë me vete që nga Siria për të ruajtur pozitën dhe figurën e tij, përballë asaj turme aq të madhe, lëviste si vorbulle madhe përreth Qabes, nuk mund të bënin asgjë. Sado që u mundua të arrinte te Hajrul Eswedi dhe sipas traditës së haxhit ta prekte atë, Hishami prap nuk i arriti ta prekte atë për shkak të turmës së madhe të njerëzve. Kështu, i detyruar, u kthye dhe i shtruan për të ulur në një vend të ngritur. Që nga aty lart, ai rrinte e vështronte turmën e madhe të njerëzve. Sirianët që ai kishte sjellë me vete e rrethuan duke i ndenjur pranë. Edhe ata, si ai, po vështronin turmën. Në këtë mes, u shfaq një burrë me fytyrë shumë të pastër e qiellore. Edhe ai, si gjithë të tjerët, ishte veshur me një rrobë të thjeshtë. Në fytyrën e tij shiheshin qartë shenjat e besimit dhe të përkushtimit ndaj Zotit. Në fillim shkoi dhe i erdhi rreth e qark Qabes. Pastaj, shumë i qetë dhe me hapa të sigurt, shkoi drejt gurit të zi. Turma e njerëzve, megjithëse ishte e humbur në atë shtjellën e saj, sapo e pan këtë njeri t'i afroi gurit të zi, i hapën me një herë rrugë. Ai u afrua qetësisht gurit të zi. Sirianët që kishin ardhur së bashku me kalifin, i cili me tërë atë pozitë që kishte nuk arriti të çante dot drejt gurit të zi. Kur pan burrin që ju afrua aq qetësisht gurit, i shyen syt nga habia. Njëri prej tyre pyeti dhe vet Hishamin se kush ishte ai njeri. Hishami, i cili e dinte shumë mirë që ai ishte Ali ibn Hussein Zeinul Abedini, bëri sikur nuk e njihte. "Nuk e njoh," tha. Në këtë mes, kush mund të guxonte të fliste prej frikës së Hishamit, nga shpata e të cilit rrithte vetëm gjak, e të thoshte se kush ishte ai njeri. Por mu në këtë kohë, Hamam ibn Golebi, i njohur si Farazdaku, poet dhe shkrimtar arab, i cili kishte për detyrë që me artin dhe aftësitë e tij të bënte propagandën dhe të ruante pozitat e Hishamit, u ngrit dhe tha: "Unë e njoh atë dhe nuk i bëri një paraqitje të thjeshtë imamit, por hipi në një vend të ngritur dhe filloi të recitonte një kaside, e cila është një nga kryeveprat e letërsisë arabe dhe mund të krijohet nga poeti vetëm në rastet e një frymëzimi shumë të fuqishëm." Duke folur për madhështinë e atij njeriu, ai thotë: "Ky është njeriu të cilin e njohin dhe guralecët më të vegjël të tokës. Kjo Qabe e njeh atë. Atë e njeh toka e xhamis dhe toka jashtë saj. Ky është djali i njerëzve më të mirë të Zotit. Ky është ai i devotshmi, i pastri dhe besimtari i famshëm. Ti që thua se nuk e njeh atë Zeinul Abedinin, nuk i ke bërë asnjë dëm atij. Nëse ti bën sikur nuk e njeh, edhe po ta njohësh, do të thuash është arab ose i huaj." Me të dëgjuar këtë poezi kaq realiste dhe plot ndjenjë e logjik, Hishami mori flak nga inati dhe dha urdhër që Farazdaku t'i prisnin rrogën dhe ta burgosnin përgjatë rrugës Mek-Medine. Farazdaku nuk u dha rëndësi fare ngjarjeve që rrodhen për të. Ato ishin rezultati i trimërisë së shprehjes dhe i besimit të tij. Nuk ju bëvon as për prerjen e rrogës e as se do të burgosej. Edhe kur u burgos, nuk pushoi se recituari poezi ku kritikonte ashpër Hashamin. Ali ibn Huseini, paqja qoftë mbi të, i dërgoi një shumë parash Farazdakut, i cili tashmë ishte në burg dhe të ardhurat i ishin prerë. Farazdaku i refuzoi ato dhe tha: "Unë atë poezi e thash për hir të besimit tim që kam në Zotin dhe nuk dua të marr asnjë para për atë që thash." Ali ibn Huseini
i dërgoi për herë të dytë parat Farzdakut, bashkë me një mesazh që thoshte: Zoti e një shumë mirë qëllimin dhe dëshirën tënde, dhe po të shpërblen ty për atë qëllim dhe dëshirën tënde të mirë. Nëse ti e pranon këtë shpërblim, sërish nuk i sjell asnjë dëm shpërblimit që të jep Zoti. Farzdaku e pranoi ndihmën.